Përshëndetje dhe kënaqësi dhe urime edhe studios tuaj, edhe gjithë teleshikuesve tuaj që na ndjekin. Atëherë një ditë më parë GKK ka çuar dosjen Meta Kryemadhi për gjykim dhe avokati i Metës Kujtim Cakrani dhe Monika Kryemadhi thanë se vendimi është marrë nën presion. Cili është reagimi juaj ndaj këtyre deklaratave? Drejtësi me dy standarde, arrestim politik, i orkestruar nga Rama, nga ish ministri i keq përdorur Hoxha, nga ish drejtori i keq përdorur Proda, të dy të hedhur të shtrydhur si limonit edhe në rrugë nga Rama, të cilët e filmuan ish presidentin, ish kryeministrin te Casa Italia në një hotel, e filmuan vetë, e prapën vetë për të bërë presion Partisë Lirisë, ish lësisë, opozitës shqiptare, për të thënë që unë kur marr forcërisht në mënyrë antiligjore, antikushtetuese, ish kryeministrin, ish presidentin, nuk pyes më për ju. Pra kjo është ka të bëjë drejt për drejt me një ndalim, arrestim dhe gjykim politik. Pse e them kështu? Sepse zoti Meta akuzohet për çesdien edhe për një dy vepra të tjera të lehta, të cilat me fjalë ka vite më parë dhe janë hetuar dhe ka vite më parë që ka ndodhur. Dhe zoti Meta nuk kishte ndetyrë, nuk kishte mundësi që të prishte prova, madje ishte i lirë, kryetari i forcës tretë, i forcës dytë opozitare, forcës tretë në Shqipëri, dhe asnjëherë nuk është, me fjalë, nuk ka penguar drejtsinë, përkundrazi, mbaj mend që në 96-ën, kur ishte deputeti Poliçani dhe i Skaparit, vajtin prokurorin e Tiranës kur e thirrën, ka vajt prokurorin e përgjithshme kur ka qenë zëvendës kryeministër, apo dhe kryeministër, ka vajt në SPAK disa herë, kështu që nuk është tremur drejtësisë, përkundrazi, kohët e fundit, thoshte që më ka dërguar haber për t'u arratisur. Me fjalë dhe zoti Meta qëndroi i lirë e merat. Tani që ta dinë të gjithë shqiptarët, kemi rastin e Ballukut. Drejtësia, prokurori i SPAK Prençi kërkon heqjen e imunitetit dhe arrestin e saj, për shkak sepse akuzohet për vepra penale që rrezikojnë deri në 30 vjet. Kurse dje thoshin për Metën rrezikon deri në 10 vjet. Me fjalë në burime në prokuroria. Imagjino Rama e mbron, ndërkohë që me Metën standard tjetër, sepse skepse ta kesh në paraburgim, në arrest, me fjalë për një vepër penale të tillë, ndërkohë që mund të ishte në gjendje të lirë, mund të ishte edhe në arrest shtëpie, po marrim ekstremin, dhe mund të hetojë dhe gjykojë deri në fund. Nëse ka bërë faj, atë vendimi i formës prerë e dënon. Por dhe kështu ka 16 muaj paraburgim në kushte edhe në paraburgim, dihet që është urdhri politik i Ramës, sepse edhe atje, unë kam qenë zëvendës drejtori i përgjithshëm i burgjeve, edhe atje kanë hequr të drejtat. Takimet rralla me familjarët, takimet nuk lejohen deputetët, pra nuk lejohen njerëz të tjerë, probleme me ushqimin, probleme me ajrimin, probleme edhe komunikimin me forcën politike, me sekretarin e përgjithshëm, por edhe me mediat. Pra, Meta dje ishte i qetë dhe tha që tani do bëhet gjyq i hapur, të marrin pjesë mediat, ndërkombëtarët, publiku, të marrin vesh me fjalë se si është e vërteta. Për mua është një arrest politik, burgosje politike, për shkak se Rama është i lidhur keq me karrigen, nuk e lëshon karrigen, o do ta lëshoj me revolta të fuqishme, ose do e lëshoj me ndryrjen e faktorit ndërkombëtar dhe ndonjë veprim të SPAK-ut, pasi të gjithë e dimë që Balluku ja mblodhi, ja ka bërë 8-2, e vetmja femër, e guximshme, e cila i vajti 7 orë në zyrë njërë dhe 3 orë njërë tjetër, dhe ka për të sipas dhëna video dhe prova për Ramën, sepse të gjithë e dimë që çdo gjë që ndodh në Shqipëri ka firmën e Ramës, Rama i ka kapur gjitha institucionet, i bën vetë të gjitha me akshin, e mbolli Shqipërinë me drogë, e përdori Semir Tahirin, e futi në burg, e çoi madje edhe në Shtëpinë e Bardhë dhe hodhi në rrugë, po kështu ka përdorur edhe të tjerë, Lefter Kokën, sa për një pamje televizive që i mori dhe ish deputetin tjetër zoti Naço, e futi dhe këtë në burg, Beqan, po kështu, donte edhe Ametën, si Kok Turku, po Ameta, çfarë ka thënë Ameta, kanë dalë tani pavarësisht se janë bashkëfajtor, keq përdori Erion Veliejn me fjalë dhe atë e hodhi në rrugë, dhe tani po bën çfarë i thot Balluku se ja kanë mbledhur, ja ka bërë 8-2, dhe Balluku i tha do heqë Spiropalin, tani ke një qeveri Balluku 4. Pra po ti shikosh ke kryeministër Ramën, zëvendës kryeministër Balluku, një ministër Rama, një ministër Balluku, pra janë të dy bashkë, Rama Balluku,
drejtojnë qeverinë. Asaj lumt, doli e fort, i pas kanë ngjarë gjyshit saj, gjyshin e saj e ekzekutuan pa prova me fjalë në mënyrë të fshehtë në kohën e diktaturës, kurse kjo doli e fort dhe ja ka mbledhur, ja ka bërë 8-2 këtij palloshit gjatë 2 metra të Surrelit. Keni pasur kontakte me Metën gjatë kohës që ka qenë në burg? Telefonike, madje edhe në mbledhjen e kryesisë ka komunikuar me të gjithë anëtarët e kryesisë, gjendja e tij është shumë e mirë, sepse mos harrojmë që është mësuar me sfida, vjen nga një rreth malor që shfaqet për njerëz guzimtar dhe patriot, siç është Skrapari, Çepani apo Roko i Skraparit, i ka dhënë provat, me tash mësuar me sfida, ka përballur shumë vështirësi, ka përballur Fatos Nanon, ka përballur Edi Ramën dhe çdo pengesë tjetër. Pra i ka dhënë provat që edhe në mbrojtje të kushtetuesës, edhe në mbrojtje të drejtat njeriut, i ka dhënë provat e vet. Gjithsesi, besoj dhe shpresoj që gjykata, drejtësia të vendosë sa më shpejt dhe unë besoj që do të jetë liri sa më shpejt. Gjatë deklaratave tuaja ju shpesh përmendni ndikimin politik që ka në drejtësi dhe që Spaku është i njanshëm. Si vlerësoni kohët e fundit hetimet që janë bërë ndaj mazhorancës? Do të kuptoni një gjë, ju dhe gjithë shqiptarët. Prokurorët e Spakut janë prokurorët që kanë qenë në përrrethe. Po them edhe Klodian Brau ka qenë prokurori Beratit në Jamun. Pastaj ka ardhur aty dhe shumë të tjerë prokurorë. Dhe ta dinë të gjithë shqiptarët që prokurorët veprojnë me dy standarde. Në momentin që Brukseli, Departamenti i Shtetit Amerikan, Gjermania, Emerald, i bjen provat pa kundërshtueshme, Spaku nuk ka çfarë bëj, sepse do të arrestojnë edhe ministrin, edhe bandën dhe Emerald. Madje Spaku dhe ka dështuar, kur edhe Gjermani dhe Berlini dhe të tjerë, shërbimet huaja, Franca, Emerald, kanë prur për persona në kërkim, për trafik droge ndërkombëtar apo për krime të ndryshme, janë bërë operacione në më ndryshme të Spakut dhe akuzojnë policinë. Pra na 20 për shembull për të arrestuar si grup i strukturuar kriminal, arrestohen vetëm 2-3 dhe tjerët shpallen në kërkim. Siç kemi rastin e Ergysa Gasit, siç kemi edhe shumë raste të tjera që janë larguar. Për të tjerë të njëjta gjë. Pse them unë këtë? Sigurisht që ka prokuror të ndershëm të Spakut, ka prokuror të guximshëm, unë e them këtë sepse kam bërë 11 kallëzime në Spak dhe nga Dumani kam marrë përgjigje vetëm për 4 që janë çështjen e tim, për 7 tjera ende i çova përsëri 7 tjerat, sepse unë përpara se të jem politikan, unë kam qenë drejtues si mirëfill policie, kam arrestuar me burgim përjetshëm kriminal të krimeve të rënda, që sot janë në burgjet e Shqipërisë, dhe këto 11 kallëzime i kam çuar me prova, me fakte dhe shikoj që Spaku është me fjalë zvarrit hetimet, sepse të gjithë në Spak mund të kenë çuar për shembull 10.000 kallëzime. Dhe Spaku i seleksionon. Prandaj po them që ka seleksionime, ka direktiva, ka ndryrje të oligarkëve, ka ndryrje të politikës e merat. Gjithsesi për disa veprime të fundit janë për të vlerësuar, për shembull, Dritan Premçin, unë e vlerësoj për guximin që pati, është guxim i madh, e fjalë për zonjën Balluku. Të gjitha akuzat e Arben Ahmetajt kanë dalë, të gjithë shqiptarët do ta kuptojnë që Balluku ka marrë 1/10 apo 1/20 e fitimeve që ka marrë Rama, edhe ai tuneli i Llogaras që janë 60 milion euro për fitim, mund të ketë marrë 1 milion euro apo 2 milion euro, tjetër i ka marrë Rama, po kështu edhe për lotet e Tiranës, që janë dhe shumë oligarkë me fjalë në hetim për Tiranën, edhe për shumë të tjera. Pra do të dinë shqiptarët një gjë, që e keqja më e madhe e këtij vendi është Edi Rama dhe ky duhet larguar, sepse ky bashkë me oligark, bashkë me bandit, me postin e qeverisë, me policinë që ka kthyer polici politike, ky blen vota, bën masakra elektorale, ky nuk lëshon pushtet. Përkundërzi, ky blen ndërkombëtar, blen opozitar, josh opozitar, çan, sepse edhe për zotin Meta gjithë qëllimi i tij ka qenë që ta shkatërrojë partinë e LSI, sot Partia e Lirisë. Një pjesë të tyre ja ka arritur qëllimin për shkak se zoti Meta është në burg, po dhe një pjesë Partisë Demokratike i ka joshur me poste. Edi Rama të fal postet, fal lek, fal ndërtimin, fal tendra, por nuk fal kur bashki, nuk fal kur pushtet, sepse një kryetar bashkie është e barabartë me një deputet apo një deputet e gjysmë, pra prodhon posti kryetarit bashkisë, prodhon mandat deputetit. Dhe kjo është e vërteta, e idhur, vendi është i shpopulluar, është në varfëri ekstreme, i kriminalizuar, shkollat po mbyllen, qendrat shtetësore të mbyllura, me fjalë fshatrat janë të braktisura, bujqësia ka dështuar, spitali çdo gjë. Jemi në një situatë alarmante. Të ndalemi pak tek protesta 22 marsit. Ju do të jeni pjesë dhe çfarë pritet të ndodhë në protestë? Unë sigurisht që jam në
non-stop në gjitha protestat, me fjalë dhe protestat i bëjnë mirë shoqërisë, vendit, demokracisë. Ka ndryshuar situata, në 2 protestat e fundit ka një revoltë qytetare, ka pas përshkallëzim. Unë mendoj që protesta e datës 22 do t'jetë edhe më e përshkallëzuar dhe do të ketë vendim nga Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar në mënyrë që të vëmë se s'bën drejt largimit të Ramës dhe qeverisë teknike dhe zgjedhjet parakohshme dhe të lira. Dhe besoj që do të bëhen të dyja në një kohë, dhe zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet me fjalë lokale. Nuk më habit fakti që si ka mundësi Rama ka frikë me fjalë për të pasur zgjedhjet parakohshme. Në Kosovë ke çdo 3 muaj, çdo 6 muaj, po kështu në Maqedoni, në Maldëzi dhe kudo ndodhin zgjedhjet parakohshme. Besoj që edhe lëvizjet e fundit të Ramës me kryesinë, me deputetët, me strukturat e partisë, të cilat i kanë nisur në bazë, tregon që ne do të jemi drejt zgjedhjeve të parakohshme. Dhe vendimet e besoj të opozitës do të jenë vendime të prera deri në bllokim, madje edhe në grevuri e meradhë. Zoti Maliqja, mendoni se është një mision i pamundur i organizimi i Partisë Demokratike dhe bashkimi i tyre kundër qeverisë? Shiko, Zoti Berisha është mision. Dhe Zoti Berisha në 2013 dha dorëheqje për mos të kthyer. Vendosi një djalë të ri, kryetari i Partisë Demokratike, i cili e çoi nga dështimi në dështim. Dhe u rikthye pasi e ngacmuan. Berisha tani është mision, do e marrin drejtimin përsëri të Partisë Demokratike dhe besoj do lëshoj duke qenë fitimtar. Por unë e di që ka zera të ndryshme, ka dhe pakënaqësi, si në çdo forcë tjetër politike, dhe aty ku jam unë ka pakënaqësi, se unë jam drejtues politik i Partisë Lirisë për qarkun e Beratit, por do t'ju them thirrja ime ka qenë sinqert dhe mbetet sinqert, që Zoti Berisha mbas fitores së tij në 23 maj si kryetari i Partisë Demokratike, në datë 6 qershor duhet të zgjedhin Këshilli Kombëtar dhe të hapin partinë, kryesinë, pra leadershipi nga Sali Berisha dhe poshtë do të jetë krejt ndryshe, duke vlerësuar me fjalë edhe sipas krajineve, të jugun, Shqipëri e Mesme, Veriu, në mënyrë që dhe mbas kësaj do të fillojë në mënyrë urgjente hapja e partisë dhe puna në bazë. Se tani kemi këto pakënaqësitë vetvetiu me fjalë në Partinë Demokratike si partia e dytë apo partia më e madhe e opozitës shqiptare. Besoj dhe shpresoj që mbas datës 6 qershor kemi një parti demokratike tjetër, një kryesi tjetër, edhe një hapje, një bashkim në të gjitha qarqet e Shqipërisë për një përballje të fortë në zgjedhjet lokale, pse jo dhe në të njëjtën kohë dhe zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Mbrëm, gjatë një debati televiziv, çfarë ndodhi dhe si eskaloi situata? Lidhur me pyetjen tuaj të parë, për shkak të arrestimit të zotit Meta, me fjalë avokati ndryri dhe si gjithmonë, që unë mos më njohën e kam e dënoj, dhe gjuha e tij mbeti Berisha dhe Meta, sepse ai është bërë ministër drejtësie nga zoti Berisha, pra konkuroi për kryetari i Bashkisë së Tiranës por nga zoti Berisha dhe unë mos më njohën e dënoj, dhe i bëra pyetje me fjalë pse me 2 standarde, pse Ballukun nuk e lëshojnë dhe Metën figurë më lart me fjalë arrestuar në mënyrë antikushtetuese me radhë. Dhe aty filloi provokimin kush është ky, dhe sigurisht pasaj ju përgjigja dhe kush jam. Dhe duke i treguar vendin që meriton ai dhe çdo analist tjetër, për mua i keq përdorur nga rilindja, i mirë paguar në mediat e majta, të cilët nxjerrin vrerë kundra opozitës, ndërkohë që mbrojnë shpopullimin, mbrojnë varfërinë, mbrojnë dështimet në shëndetësi, në arsim e me radhë. Një tjetër çështje aktualitetit politik është edhe gara për kryetarin e Partisë Demokratike. Deri më tani gara duket sikur është mes zoti Berisha dhe Saliani. Ju në çfarë ane jeni, sepse më përpara jeni shprehur që jeni pro Saliani dhe çdo zëri të ri që do të ketë politika? Unë jam për çdo zë ndryshe, vlerësoj çdo opozit, por çdo zë opozitar, por sigurisht që kryetari i Partisë Demokratike në 23 maj do të jetë Sali Berisha, edhe sikur 100 kandidatë të tjerë të ketë do të jetë ai, për shkak se përcjell frym, energji dhe është në mision. Dhe e thash në fillim që ai do largohet vetëm si fitimtar për demokratët, sepse ka detyrime të mëdha dhe për ata të Rrugës Shpresës,
por edhe për demokratët 13 vjet. Sigurisht që çdo lider bën gabime. Unë e kam dënuar listat e mbyllura, të cilat i bëjnë dëm Partisë Demokratike, por dhe gjithë politikës shqiptare. Listat e mbyllura do thoni i bëjmë dëm dhe Partisë Socialiste, jo, sepse Partia Socialiste është një dhe është në sistem patronazhimi, sistem kapilar nga qendra në bazë dhe anasjelltas, kurse Partia Demokratike është me shumë forca politike. Pra, është në koalicion, kandidatët e republikanes, të drejtë njeriu, të agrares, të çanëve, Partisë Lirir, pra që kanë dalë deputet, mbase fusin duart në xhepa dhe nuk punojnë dhe është atë xhelozi e brendshme me ferë që ndodhi midis partive aleate. Siç them unë Qarkun e Beratit, që mora 5300 votës, dhe sigurisht që u sulmova dhe nga PS-ja dhe nga PD-ja, ndërkohë që unë me PD-n do të isha një, se kishim një qëllim poshtjen e të majtës. Dhe unë nuk i ve fajt të djathët, sepse të djathët se mbronin Partinë Demokratike dhe nuk donin me ferë aleatin që ishte i fort, si ishte emri im. Gjithsesi, prandaj e them këtë që mbas datës 23 partia duhet të hapet, edhe do të shtrihet dorat gjithëve. Edhe Agroshej do të shtrihet dora dhe Lapajt e Meradh. Sepse unë në Qarkun e Beratit e kam thënë, Lapaj mori 5000 vota, në 23000 që mori opozita bashkuar, edhe duhen dhe votat e tij. Edhe kur konkurroj për kryetar bashkie në Kutshov, unë kam nevojë për votat e Lapajt, votat e Agroshejt, votat e të gjithëve, sadopak qofshin ato, në mënyrë që ta kem më të lehtë fitoren, gjithsesi, pavarësisht se unë mendoj që sido që ndodh situata do të fitoj, sepse në 2023 më grabitën bashkinë me pak vota, ndërkohë që kisha kandidatin Ali Bejt, i cili kishte vulur, ne s'kishim komisioner numërus dhe ndurruan kutit dhe prapë fitova dhe jam ende sot e kësaj dite në procese gjyqësore. Flamur Noka ka shprehur se Saliani nuk mund të kandidojë pasi nuk është i denjë, para sepse nuk është pjesë e Partisë Demokratike dhe ai ka shërbyer mazhorancës. Ju çfarë mendimi keni për këtë reagim dhe a mendoni se Saliani është i vetëm? Nuk e kam dëgjuar këtë shprehje të zotit Noka. Kjo është një pyetje që mund t'i bëhet atij, mund t'i bëhet edhe zotit Saliani. Di që zoti Noka ka kontribute dhe është energjik edhe në parlament edhe kudo edhe në çdo protestë dhe në opozit. Pra unë kam ngul ende që duhet një bashkim i të gjithë faktorit opozitar në përballjen e afërte që mund të jenë zgjedhje përgjithshme dhe zgjedhje lokale. Pa një bashkim të gjithë individëve, me fjalë është e vështirë fitoria. Këto janë zëra që ndodhin në çdo forcë politike. Edhe aty ku jam unë, ka pak najsira, ka probleme të tilla, gjithsesi mendoj dhe shpresoj që një bashkim i mundshëm na bën që ne të jemi fitimtar ndaj kësaj qeverie që ka 13 vjet që nuk ka rrugë, vetëm nëpërmjet krimit, masakrës elektorale, lobinjeve me parat pista edhe me ndërkombëtarët, kundër opozitës. Si mund të ndikojë kjo garë në stabilitetin dhe unitetin e Partisë Demokratike? Pra, datë 23 maj, zoti Berisha zgjedh kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe pas kësaj është në mision, që do të thotë pas kësaj do të fusim bashkimin, hapjen e partisë, edhe këto pakënaqësi do të shuhen gradualisht në mënyrë që ne të vëmë drejt fitores me gjithë frontin opozitar. Dhe unë kam besim që kjo do të ndodhë. Se po nuk ndodhi kjo, pastaj janë të vështira zgjedhjet. Unë e njoh fuqinë zotit Berisha, ka pas raste kur u krijua PDR e famshme atëherë apo forca tjera politike, Aleanca Demokratike e Meradh, dhe arriti që t'i bashkonte të gjithë, të krijonte edhe kopin e Meradh. Besoj, shpresoj që koha e ndryshimit do të vi. Bashkimi Evropian tashmë është në krahun ton. Zoti Rama po pengon antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, madje po shet edhe interesat e popullit të Kosovës, e pam që ishen në krah me Vučićin kur ai ishen ditë më të këqija me Bashkimin Evropian. Pra, ka iku koha e Ramës, Rama do vetën e vet, nuk do socialistët, nuk e do popullin shqiptar, i vëshqel me fyt popullit, i blen, i masakron. Socializmi, thoni një socialist që ka ngel tani aty dhe Fatmir Xhafa që ngeli i fundit dhe ai pa kënaqur. Pra të gjithë nuk ke një në qeveri. Dhe Erion Braxhën që ke që del në njerë zë kundur, vetëm këta dy kanë ngel, të gjithë i shiti. Kur shiti Pandeli Majkon, imagjino Arta Daden dhe Ruçin e nxori pension para kohë, Musa Ulqin e shumë të tjerë. Pra Petro Koçin e Meradh që i keni dëgjuar, Albert Malej. Pra ky njeri nuk ka dinë iman, po ky do vetëm njerëz që t'i shërbejnë dhe madje dhe ata që i thon Skënderbej ai i shpall tradhtar dhe i largon. Le të ndalemi pak tek problemet në qarkun tuaj. Bashkia e Kuçovës është përshkruar nga ju si e lën pasdore dhe në mesjet, si e grabitur. Kë bëni përgjegjës për këtë, pushtetin vendor apo qendror?
Unë kam qenë drejtues vendor në komunën e Otlakut, kundrat Majzet Djathës, komuna më e madhe e qarkut Beratit, në orë vigorore në Berat, me gati 12.000 votues dhe 16.000 banor, dhe ndryshova gjithçka, sepse pushteti lokal ka fondet e veta, plus grantin, dhe është kryetari i bashkisë që lidhet me donator të huaj, me fondacione të ndryshme, Binjakzon, me Bankën Botërore, Fondet Zhvillimi, Bashkinë Evropiane, gjithë me varet nga aftësia e kryetarit. Kuçova është lënë me sjet, Kuçova në kohën e diktaturës ka qenë qyteti i dytë në Shqipëri, sepse ishte vendi i naftarëve, aviatorëve dhe intelektualëve, dhe i gazit, kurse aktualisht është qyteti i fundit në Shqipëri për shkak se ka 36 vjet që drejtohet në Partia Socialiste, vetëm vidhet, abuzohet me tendra korruptiv, pasurohen, kryetarët e bashkisë të gjithë që janë larguar, janë me pasuri të shumta dhe keq përdoren për shkak të emrit, sepse në Kuçovë thoshte i ndjeri Bashkim Fino, var xhaketën, ka qenë ja 3 mandate deputet, var xhaketën dhe fiton, nuk fiton njëri tjetri. I vetmi që me fjalë unë trondita Kuçovën ishte me fjalë 2023 ku s'kisha asnjë pushtet, as zvul, as komisioner, kisha oligarkun Sarilari përballë, ministrin Çuçi, drejtorin e operacionales, ish vëllai Tërmet Peçi, ish komisarin e policisë, bandit, firma ndërtimi të ndryshme, edhe i vura të gjithë para. I fitova të gjithë fshatrat që janë 1000 votues më shumë se qyteti, me 462 vota, ndërkohë që fitova Kuçovën e vjetër dhe në 2 lagjet e Kuçovës ndodhi ndërrimi i kutive. Kuçova është me rrugët gjithë gropa, pelgje, me plera, me qenë të ndryshme, muzeu ngërmadh, të tregjet si në Lumas edhe në Kuçovë ngërmadh, stadiumi është jashtë standardit, varrezat jashtë standardit, kanalizimet, kanalet kulluese, pra çdo gjë në Kuçovë me fjalë ta shikosh s'është kjo Kuçova për shkak se vidhet. Për shembull, tendri pastrimit 1 miliard e 700 milion lek, me fjalë që ka marrë Viola Green, e cila është në hetim në SPAK, pra grupi Suel Çelës, edhe në bashkëpunim pra është krijuar fillimisht në babai i ministrit Demo, ka firmuar zoti Demo atë në 2000, më duket diçka tillë 2014 na 16 nuk e di mirë, ka firmosur dhe ndërkohë ish kryetari i bashkisë ja lë djalit Xhaxhait firmën e pastrimit dhe pastrimi i Kuçovës nuk vetëm shumë se 200 milion lek, bashkia do ta bëj vet, dhe kjo është objektivi im, pasi blihen 2 mjete, 4 punëtor, 2 shofer, nafta, riparimi i mjeteve, koshtat e pleve nuk vjen më shumë se 200 milion, 300 milion në vit, ndërkohë që 1 miliard e 700 milion vidhet në mënyrë barbare. Ai që ka pas tendrin e pastrimit e ka pas 600 milion, është goditur, ka bërë ankimimin me e morën këta të fortët që themi ne të Elbasanit. Po kështu janë tendra të tjerë korruptiv, tendri i qenëve, është e njëjta si historia sa vet gjithësit me atë vajzën, me fjalë por e ka nipi Salillarit, i cili ka bërë një resort gjigant aty që është pa imagjinueshme në Kuçovë, ndërkohë që Kuçova si mesjeti kanë bërë dhe rrugën mes pyllit, edhe këtu në hetim, po kështu tendri naftës abuziv, i sportit abuziv, pra ti çdo gjë është abuzive. Kanë denoncuar 4 milion euro, mos më shumë, një tendri korruptiv të Yselsit Sineci në zonë të mbrojtur në tokë të Gramshit, edhe pa leje mjedisi, edhe ende SPAK-u në Eshtje, e ka deleguar prokurisë Beratit, as prokuria Beratit në Eshtje, 2 kilometra asfalt me asfalt krim elektoral në Salilari, të dyja këto përsëri në Eshtje, çaku elektoral banor dhe Lumasit i përzun kohën e fushatës të gjithë makinat e Salilarit dhe përsëri SPAK-u në Eshtje, u ndan ndihma gjasme në bashkëpunim me Kryqin e Kuq në administratori i komunës Lumas bashkë me njerëz të tjerë të Partisë Socialiste të Bashkisë dhe përsëri SPAK-u në Eshtje. SPAK-u mori njerëzit e mi të shtabit, ju bllokoi telefonat në përgjim se mos nxjerrin në gjë, po Lefter Maliki ka dhënë provat që as ble, as intimidon, por do votë të drejtë dhe të ndershme, se nëse unë me karrierën që kam pas 8 vjet deputet, 2 vjet nën drejtori i përgjithshëm i burgjet, 8 vjet komisar dhe shef policie apo pedagog, edhe 3 vjet kryetar komune, unë do të isha me vila, me resorte, siç janë gjithë të tjerë, prandaj nuk kam frikë sepse them të vërtetën. Kështu që Kuçova do ndryshoj 4 Siprisht, pavarësisht se i dënuari Ajdari është dënuar me 150 orë punë në SPAK-u për shehje të ligjit të dekriminalizimit dhe falsifikimin e vulave dhe stampave, ndërkohë që duhet kishte ikur, është në hetim për 7 akuzat të tjera për tendra korruptive dhe abuzime të tyre, madje edhe me vllain e tij Angelo Krisu dyshohet për pastrim parash nëpërmjet punonjësve edhe nëpërmjet Abi Bank, me fjalë, i cili vllai i tij ka 2 apartamente në Londër, është e pa imagjinueshme, ne i ka gjetur këto të ardhur, prandaj ka bërë
thirrje spaku, ndërkohë që unë kam 2 vëllezër në Angli, edhe vetëm njëri ka marrë shtëpi për 30 vjet e ka dhe 20 vjet për të larë, një shtëpi të vogël, kurse tjetri është ende pa shtëpi, që do thotë që në Angli një apartament i thjesht bën 6-700.000 pound, kurse një apartament i mesëm bën mbi 1.000 pound. Kështu që deri tani spaku vetëm ka heshtur, unë e kam çuar me prova, me fatura, me bile me dëshmëtar okular, dhe nuk ka thirrur dëshmëtar okular, por më ka thirrur vetëm mua, 2 orë oficer të BK-s, të cilëve u kam thënë që ju nuk keni fuqi, ja u kam thënë hapur në sy, edhe më kanë thënë që këto janë prova dhe nuk ka për ndodhur, se s'bën dalim i arrestim, por nuk ndodh. Që do të thotë që oligarkia, leku e ujin përpjet, politika e mbron, kjo është situata në Shqipëri, prandaj është ky shpopullim, kjo varfëri, kjo pasiguri në këtë vend kaq të bukur, të bekuar nga Zoti, por të mallkuar nga robi dhe politika. A keni ndërmarrë apo planifikoni rastet e abuzuara dhe si do të matet suksesi ndryshimeve në qytet? Po sepse unë i kam bërë gjitha kallëzimet, pres në spaku, nuk kam besim. Mbas fitores bashkisë, me fjalë unë për 6 muaj kam garantuar ndryshimin e menjëhershëm të bashkisë Kuçov në qytet dhe fshat. Ku gjithë do habitën dhe do thonë si ka mundësi pas ka pas lek qyteti, si ndryshoi Kuçova kaq shpejt, sepse Kuçova meriton ndryshim të menjëhershëm. Do kthehet në kantinë ndërtimi, do të blihen mjetet shumëta, siç bleva në komunën të Lagut, megjithëse në komunën të Lagut as 700 milion si ishte grandi të ardhurat, kurse në bashkinë e Kuçovës është rreth 8 miliard lek, madje edhe më shumë duhet të jetë për shkak se Al Petroli duhet japin një pjesë për shkak të naftës, tarifës, taksës që merr nga Kuçova. Kështu që do ndryshoj gjithçka. Kuçova do të jetë krejt ndryshe, po të vini Kuçova dhe të shikoni edhe banjët publike në 3 vende, skandal i vërtet, edhe në treg skandal, rrezik me fjalë. Vetëm në qend në Kuçovë janë mbi 10 veta që janë shtruar në spitale dhe kanë marrë vizitë dhe ndihmë mjekësore. Kështu që do ndryshoj gjithçka, që nga qendra e qytetit, pika turistike, Gora i Sineci, dhe një zhvillim, edhe një hotel turizëm që e ka nevojë, por sa të marrë detyrën, përveç tregut i cili do të rindërtohet nga para me standarde europiane, unë do të ndryj me njëherë edhe me Federatën e Futbollit, ku do t'jap pjesën time të fondeve dhe pjesën tjetër t'ja marrë Zoti Duka për të krijuar stadiumin siç ka qenë i naftarit me emër në kohën e diktaturës. Mos harrojmë që në 89-ën plasin Kuçovë, e keni dëgjuar të shprehjen, plasin Kuçovë në 89-ën e parë që u ngrit populli i Kuçovës, u përplasën me sampiz, dogjën makinat e policisë, aty filloi për herë të parë me fjalë shenja e demokracisë në gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Mersi.